إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فلندرم تماضين الله Me falënderimet e shpirtit edhe të zemrës siç meriton i madhi Zot falenderohet. Zot ty të lutemi na fal na mëshiro ti më i madhi falës. Ti të lutemi me lutjet e shpirtit dhe të zemrës ja Allah. Me lutje që burojnë nga siguria jon tek mëshira, tek begatia dhe fuqia jote, shtoje mirësinë tënde ja Allah për ne. Ti e dhuruesi i mirësive dhe i begative. O Zotit lutemi zemrat tona dhe shpirtrat tanë orientoj për tek e mira, për tek e mbara, ja Allah. Ne jemi dobët, jemi gabimtar dhe kemi nevoj për orientimin tënd hynor, ti e orientuesi dhe udhëzuesi. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, askush tjetër përveç ti është vetëm i vërtetë, ja Allahu Xheleshanu. Dëshmojmë se Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, njëri i mirë që Zoti e dërgoj për mbar njërzin, për coli shpaljen edhe amanetin që i ngarkoj Allahu Gjeleshanu, dhe u përpojq në këtë rrugë deri ditën që unda nga kjo jetë dhe takoj Zotin e ti, Zoti u në dërgoj ati salavatet e selamet. Si më i madhi profet, si më i mirë njëri ati, familjes ti, të pastër shokve ti të ndëruar. Zotit lutemi fali, më shiroj, begatoj dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët e sinqert, që me shpirt e me përkushtim ndjekin besimin edhe rrugën e këti njeri të madhë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ditën e madhe, ditën e gjykimit, kur njerëzit do të qëndrojnë për para Allahu Gjeleshanu. Ditën kur besimtarët dalohen me dritë nga hipokritve dhe dyftyrshve. Ditën që do të vendoset këmba mbi urën e siratit, e ku do të dalin pa i cili qau për Allahu Xheleshanu me sinqeritet nga i që u hoqë si i tillë, nga i që e dojë, nga i që e deshi Zotin me shpirt e me zemër, nga i që u shtirë si i tillë, e u e menkane me i të mfahje i nahu, u e gjallna le hunura i jemshi i bihi, Finasi keme metheluhu fi dhulumat i lejse bihari gjiminha. A më zvalë dhëtë Allahu Gjeleshanu hua të neve cilin e udhëzuam dhe orientuam, ishte i vdekur. Nuk ishte jetë në zemrë dhe në shpirtin e ti Allahu janë gjalli zemrë dhe shpirtin. E i fali orientimin edhe besimin dhe i dha dritë plot, me cilën hecën midis njerëzve, a më zvallë shembulli i këtij thotë Zoti është si ai i cili është i vdekur dhe hecën në errësirë akoma, s'ka kuptuar asgjë nga kjo jetë. S'ka kuptuar asgjë nga ekzistenca e tij në këtë botë, nuk barazohen. Wala yastawi al-ahya'u wal-amwat, ashtu siç nuk barazohen të vdekurit me djallët, thotë Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar. Ja Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li fil hashri amalun yunjini wa qad ataytuka bit tawhid yashabuhu hubbun nabiy wa hadha al qadr yakfini. O Zotim, këto janë mëkatet e mia sa shumë që kanë shtuar. E ditën që dal përpara teje kam frikë ja Allah. Sa to janë shumë dhe do të më dëmtojnë. Po unë vi për para teje, o Zot, me dashurin për ty dhe profetin, dhe jam shumë i sigurt se kjo ka për të mjaftuar. E lutë Zotin të na fali edhe të na mëshiroj. Amin. Ditën kur krijesat paraqiten para Allahu Xheleshanu, kur zemrat arrin fyt nga frika, kur njeriu i bën dalje familjes ti nga tmerri, ashtu si që përshkruan Zotin Kuranin famlart, kur nëna braktis foshnjën e saj që nuk bën vakin kushte normale, kur gratë dhe femrat që janë shtatzëna do të lindin nga tmerri dhe nga frika dhe nga ngarkesa psikologjike që ka i moment, në ditë që do t'i shohësh njerëzit si të dehur, megjithëse nuk janë të dehur, por dënimi i Allahut Xheleshanu është i madh,
Allahu Gjeleshanu vla ime dhe motra ime thërët dhe thot ja me la i këti duke i dhën shpres dhe duke i dhën bështetje dhe siguria tyre cilët me shfirë dhe kandash Zotin Gjeleshanu ja me la i këti e khrigju minë nari kulle me ndhekeren i jomen e u khafen i fi me kam o e njëjtë e mi mbrojeni nga zjarri gjenemit dhe nxirrin nga dënimi im kushdo që më ka përmend mu me shpirt e me zemër, qoftë edhe një moment vetëm, dhe ju ka friksu pozitës Allahu Gjeleshanu në një moment, në një pozicion të caktum. A i cili e deshi Zotin me shpirt, a i cili e përmendi Allahu Gjeleshanu me shpirt, a i cili ju friksu Zotit Gjeleshanu me shpirt, vallaj letë përgzohet, se me lejen e të madhit Allah ka për të qenë në nëmbrojtjen edhe në nësigurin e të madhit Zot. Ju begatoft Allahu Gjeleshanu si që jeni dë gjithë bashkë sot në një prej shpijave të Zotit, në këto mexhlise dhe tubime në cilat ne mblidhemi për të mësu diçka nga feja jonë. Për të përmend madhin Allah, atë që shpirti edhe zemra e ka shumë nevoj. Atë që shpirti edhe zemra e ka shumë nevoj, si shtëtë profeti alej salatu e selam, me gjtë me akaumun fi bejtin min bujuti la. Nuk ndodhë që disa njerës të mblidhe në një shpi për shpive të Allahu Gjeleshanu për të mësu librin e Zotit, edhe për ta ledzu edhe për t'ja përkujtu njëri tjetër për përmend Allahu Gjeleshanu, vetëm sa ato rëthohen nga e njëtë të madhit Allah. Mbi ta zbret mshira dhe urtësia dhe mshira Allahu Gjeleshanu edhe begatia e Zotit. E në fund me gjlisit, atyre ju thotë Allahu Gjeleshanu qoni se juve ju ka falë Zotit Gjelle Gjelaluhu. Sa më dhështore duhet jetë me ndosh që këtu ne jemi sot në gjami, e bashkë me ne edhe me të gjitha ta që mblidhe në për gjami dhe Allahu Gjeleshanu ka dhe një prezencë tjetër e njëve të Zotit. Ne nuk i shovim, po nga ka lejmru. Profeti Alej Salatu Selam, si që i tregoj, i madhi Allah. Në tila vendet begata, kumsojt fjala më begata, orientimet më të begata, që zbriti prej Allahu Gjeleshanu dhe u shpal prej ti. Vedëm kjo do të mjafton të sigur ne, në fund kësaj gjumaje, i madhi Zot, në thoshtë e qoni se ju kam falë, valla i kjofshim falë, Allahu Gjeleshanu. E si që jeni sot gjithë bashkë në këtë vend, begat Zot ju mundso vetëm të mira dhe begati, e Allahu Gjeleshanu i dhëndë mirësit e kësaj dunjaje dhe ta hiredit, ashtu si që ju keni lën pun, keni lën agenda, vetëm për ta ardhë për atër të Allahu Gjeleshanu në këtë shpi prej shpive ti, me fitu mirësine dhe begatine ti. Sot me lejnë e Zotit që ndrejmë shumë pak. Me një piesë edhe me një fragment nga historia prej historive më të bukra, që në i tregoj leve Zotit Gjeleshanu në Kuranin famlarë, si shtot min ahsenil kasas, për historive më të bukra historia Jusufit a.s. Vallaj, sa herë që ulem edhe ledzoj me vetën time, gjdo njëri ka nevoj të ulet, ledzoj librin e Zotit, ledzoj diçka, e të meditoj. Vallaj, them, për Zotin duen disa hytbe me trajtu këtë histori, se është histori shumë e bukur, jo më kotë Allahu Gjeleshanu tha për historie më të bukra që ka parë ndë një herë pra historia njerëzimit planetit. E them do të trajtoj inshallah dash Zotin nëse e lecon Allahu Gjeleshanu të trajtojmë pik për pik, duke marë mësimet, duke marë orientimet e dobishme cilat i shpalli i madhi Allah, në librin e ti, ka dhe gjaekum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ju ka ardhe dhe ju e shpallur juve prej Allahu Gjeleshanu drit, edhe libër i qartë, kjo libër i qartë që shërben të orientoj zemra dhe është ushqim për shpirtin, shorientim për njëri unë këtë jetë, e inshallah dalin faqe barë ditën që do dalin para Allahu Gjeleshanu. Thot Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlartë. Në një moment, mbas Jusufi a.s. ishte rritë edhe kishë marë fizionomin edhe fizikun e një burri. Si që dhjetë, Jusufi a.s. ka qenë nga njerëzit më të bukur, bukuria e profetve. Në ftyrën e ti, ishë mbledh bukuria e gjithë botës, subhanallah. E thot Allahu Gjeleshanu duke e përshkru këtë moment thot, wa ra wa det hulleti hua fi bejtiha an nefsi, wa gallekat i lebuabe wa kalet hejt e lek, më fal një vlezër dhe motra që hym direkt në këtë detajt historis, duke më zdash më zgjat me detajet e tjera, dhe më thonë që ta shtrojmë rrugën, po hym direkt një histori që më zgjatemi dhe hytë bja më shkoj gjatë. Në një moment,
bashortja e ministrit. Kush ishte bashortja e ministrit? Ishte personi që kur Jusufin a.s. e kishin marrë të vogël në palat, që e kishin blerë, do më thonë, që e shtitën vlezet e thishti si sklav, subhanallah, e kishin marrë për të arritë si fëmijën e saj, se nuk kishte fëmijë. Dhe kur rritet, edhe jep Zoti fizionominë dhe bukurinë, imagjino e kap epshi Zoti na falte, e kap pasioni, i shtrembër. Dhe njeriu, do më thonë, shkon deri aty sa që edhe atë që e kishë rritë si fëmijën e vetë, e merë në një moment e veçon, subhanallah, edhe fillon që ta joshi për imoralitet. Fillon që ta joshi për imoralitet. A e ka qenë një, si që të regohet në shpjegimin e Kur'an, ka qenë femër shumë e bukur, do më thonë, ishte e pashme, edhe me pozitë normal. Dhe imagjino, ndalem këtu për të thonë që vallaj Zoti në i pastrov zemrat nga epshje dhe nga pasioni devijume dhe i keq. Se pasha Allah, unë kemi pa njerës që e majnë vetën për serios, kër i ka hyp epshi në kokë, e kër i ka hyp budalaliku në kokë, e kër ju ka mështjel shejtani për qave, vallaj nuk i ka bosyni drit, e i ka humbë dëgjitha mrena ditës, edhe dignitetin, edhe burnin, edhe dëgjitha. E këtë gjë e bën epshi që e hedhë shejtanin në zemrat e njerëzve, i cili nuk llogarit as i gjë tjerë, sot sytë dhe pamjen. E kjo nuk ndodh me njëherë, kjo ndodh kur shkëputet lidhja me Allahun, kjo ndodh kur heq dori madhja Allah nga mbrojtja dhe nga përkujdesja për njeriun, kjo ndodh kur njeriu zjedh rrugën e keqe, kjo ndodh, ja do ta shpjegojmë neve se çfarë bë Allahu xheleshanu me njerëzit e sinqert, edhe se si Allahu përkujdeset për njerëzit e mirë, do ta themi sot me lehen Allahut. Në momentin që njëri ju zhytet, nuk i bësë një dritë, pëse nuk logarita si gjë. E filloj duke josh për imoralitet atë që e kështë rritë si fëmijën e vetë, subhanallah. Hu e fi bejti ha në nefsi, hu e gallekati le buabe, hu e kalet hejt e lek. I përgatitit gjitha, ishtë zbukuru në formën më të bukur. I mbylli edhe dyër, dhe i tha, eja tha, jemi gati, subhanallah. Në momentin e parë, Jusufi a.s. ishte djaliri në moshën, do me thënë, në moshën më të bukur. Nuk ishte i martum. Dhe në momentin e parë që e pa që e keqa po bëhet gati me ndodhë, që tha, ku i shkoj mendja fjala parë, që thotë Allahu Gjeleshan? Kale me adhë Allah. Tha, më rujt Allahu, me adhë Allah, maz Allah. Më rujt Allahu, tha, kërkoj mbrojtje nga Allahu Gjeleshanu në një situatë të tillë të keqe. Që në parametra të një njeriu, pra që nuk e ka frikë Zotit, thotë çdo gjë është gati, marrim punë, mirupafshim, u mbyll kjo histori edhe se mori vesh kush. Po shikimi Allahu xhaleshanu. E ne sot flasim edhe Allahu xhaleshanu e la histori të përjetshme në Kur'anin famlar. Historinë e djalit të ri, njeriu të bukur, njeriu të pashëm, që e thiri një femër që kishte pozit, që ne sot kemi pa njerës që duke u kap me femra imorale, me pozit janë bo me leke dhe kanë hecë dhe janë ngrejt njetë në këtë dynja. E femra me pozit është ajo e cila nëse nuk ja bën atë që kërkon, dë bëndëm, thehet kundra pas e bumerang. Pra njeriu në këtë moment imagjino që asikleti është, a do mash lidhjen me Allahun Gjeleshanu, a do jesh i devotshëm edhe në momentin që nuk shef askush përveç Allahut, apo do bësh atë që të kërkojnë shejtanët edhe zullumqarët edhe të hapen rrugët e dynjas pastaj. Kështu ishte çështja. Është shumë kollaj për të kuptuar. Kale me adh Allah. Tha Zoti më rujt, zgjodhi Allahun të parin, subhanallah. Ta zbukuroj shejtonin të keqen. Ktu bëhet fjalë për një mëkat që është imoraliteti. Po mirë, ky mëkat mund të jetë edhe me shkel hakun e tjetrit. Ky mund të jetë edhe një lek haram. Ky mund të jetë edhe një pasuri që vet kollaj, domethënë duke hyrë në hak tjerëve. Të gjitha këto janë momente sprova që njeriu i vin edhe sfidojnë jetën. E njeriu i duhet me zgjedhja do të thotë me adh Allah, mbrojt Allahu, edhe të mbaj Allahun edhe tregoj që Allahun e kanë zemër më lart se çdo gjë tjetër, apo do zgjedhë rrugën e të keqes. Elif lam mim. A hasiben nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mazval mendun njerzit se ne do t'i lejm thjesht të thon besuam me gojë dhe nuk do të provohen që të nxjerrin atë që kanë shpirt edhe në zemër. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Janë sprovu të gjithë ata që kanë qenë përpara jush.
Fele ja'lemen Allahu alladhina sadaku wa la ja'lemen al-kadhibin. Do ta faktoni me veprat e juja, a jeni të sinqert apo jeni vetëm pretendues gënjeshtar për atë që thoni? Do ta thoni që e keni në shpirt Allahun apo e keni vetëm thjeshtu për çështje sipërfaqësore me kalu kohën? Me plotsu orët e ditës se nuk kemë çamë humor tjetër, hajt po ikin xhami. Apo e kemë shpirt edhe me zemër Allahun xheleshanu që përpara të keqes Allahu nuk lëviz, subhanallahu. Sa doja, joshë edhe sa doja madhe qofte keqa. Kale me adhe Allah, tham rujt Allahu Gjeleshanu. Këtu ka edhe diçka për të kuptua vleze se sa doj i fort qofte njëriu. Vallaj duhet më bështet ke Allahu Gjeleshanu në gjdo situat. Mos me ndo ti me vetën tënde se ti ja del gjdo situate me fuqin tate. Ai që u të dhëzoj ishte Allahu, ai që ta api zemrën ishte Allahu, ai që të runga e keqa është Allahu, ai që t'inspiron për të bën mirë është Allahu, ai që t'fali begatin është Allahu, ai që t'i dha të gjitha është Allahu, ai që t'dha mendjen që t'kuptosh është Allahu, ai që t'jep forcën është Allahu. Dhe ti do mu më shtet ke vetja jote, u më shtet ke Allahu Gjeleshanu. Dhe në të gjithë këtë proces e pati Zotin me vete, subhanallah. Leja ndorë Allahu Gjeleshanu, më bështetjo Allahu dhe bëj sa ke ndorë. E ke bërt pa që Zotit do tjetë kujdestar jotë, subhanallah. Në gjdo situatë, në gjdo gjendje. Qëfar tha e dyta? Innehu Rabbi ahsene me thuaje, subhanallah. Wallahi, është e dhimshme shumë ta mendosh. Tha po si mund ta bëjun këtë gjëtha? Ti e nusja bashortja e ministrit. A i më futi në shpinë e vetë dhe më rriti si fëmijën e ti. E a i u kujdes për mu deri sa u bona kaq. Vetëm mirë kam pa prej ti, asit keqe. Imagino, ishte një njëri që e shitën vlezrit e vetë për sklav dhe e mori buri botës. Njëri u i huj dhe e majti si fëmijën e vetë, e shitën vlezrit dhe e majti i huj. E rriti si fëmijën e vetë. Si mund të tradhtohet edhe të apriste mbeske familja vetë? A ka parime? A ka mirësi? Sa e keqe edhe sa errët duhet jetë ajo zemër që një që t'ka bo vetë mirë t'i bësh keq, subhanallah. Që një që është kujdes për ty, ti ta presësh në besa t'i ku i dhe më shumë. Që një që ka bo për ty ajo dorë që ditën që kishe më shumë siklet, u zgjat për ty dhe ti duke e sulmun momentin më të parë dhe ashtë vlerësove të gjitha tjerat. Sa e helmume duhet jetë ajo zemër që ta të bojë këtë gjë, vlezër, subhanallah. Pra në qofë se e keqa nuk bojët në kushte normale, për atë që t'ka bojëve të mirë është akoma më keqë. Innehu Rabbi ahsene me thuaje. Zotria i mu kujdes për mu, dhe si mund t'ja bojën këtë nuk shkon men kur. Dhe pastaj dha regullin hyjnor që e shpalli Allahu Gjeleshanu dhe lanë Kuran për çdo besimtar, për ty dhe për mu. Innehu la juflihu dhalimun. Nuk bëjnë hajër njerëzit e tillë, njerëzit tradhtar, njerëzit që prejnë besë, njerëzit e ullët, njerëzit e poshtër, njerëzit zullumqar, nuk bëjnë hajër. Nuk ja bë Allahu marë, subhanallah. Pra e para i kërkoj mbrojtja Allahut se unë nuk jam i kësaj rrugë. O Zotë, ndihmo më zbi pre e joshjes edhe mëkatit, kushdo qofë mëkati. E dyta, o Zotë, vetëm mirë kam pa për këti personi, pse ti bëj keqë? Dhe treta, nuk ja bën Zoti mbar atyre cilët presin mbesë dhe atyre që hecin kështu me hile e me pisliqe, subhanallah. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Aty si u krijuan kushtet, imagjino ajo duke u mundu me u afru me Jusufin se i kishte hyp në kokë shejtoni. Ishin arsu sytë dhe pamja. E njeriu edhe shoku i keq me atë cilin shoqërohesh, ki kujdes vallaj se të merr me vete. Ai nuk menon për ty fare, ti thu po si morën qafën kjo, ose ka menin fare. Ai ka humbur për veten e vet. Ai s'po i vjen gjinoh për veten, jo më për ty. Nuk mendon fare shejtan për momentin. Kështu që zgjidhe shokun e mirë, mos rri me njeriu në keq, mos u shoqëro me njeriu në keq, se të merr me qafë. Duke u munuar me u afru, më zgërry aty. Imagjino, wa laqad hammat bihi wa hamma biha. U sprovun me njëni tjetrin. Edhe Jusufi alislam ishte djaliri, ishte njeri, u kryun kushtet, konditat. Për pak thot Allahu Gjeleshan, u josh edhe, subhanallah. Leula erra burhan e Rabbi. Sigur mos kishte pa, thot shenjën që i tregoj Allahu Gjeleshan, u kishte për të ra prej e sprovë, subhanallah. Sa e madhe ishte sprova. Moment. Njerëz jemi të gjithë,
Për i qik, thot, për pak, sigur mos kishte pa shenjën që i tregoj Allahu Gjeleshanu, kishte rapre, subhanallah. E të thot Allahu në Kuranës, po e themun, Jusufi a.s. që e rute Allahu Gjeleshanu se dhe ishte profet. E sa nevoj kemi neve o vlezër që në mbështesi Allahu Gjeleshanu, në ndimoj Zoti Gjeleshanu, e mos në lonë Zoti kur, edhe mos në lonë të Allahu Gjeleshanu kur pa në tregu shenjat qarta, dhe në momente kër jemi dobët se njërez jemi. Leula erra a burhane, rabbi, tregoj Allahu një shenjë të qartë, tregojnë dietarët e tefsirit kuran, kush mund këtë qenë shenja që e bërë Jusufin që të përmblidhet prapë, do më thënë edhe më zbi pre e sprovës? Dikush thot, po mirë thot, edhe kjo sprovu, të shio vlajim, maje, men, edhe kujtoje mirë edhe ti motër muslimane, në qovë se kryohen kushtet me bo pislikun, me bo të keqen, vallaj, aty pastaj nuk duhet me sprovu gjendje në vetën ta dhe deri në atë gjendje, se pastaj pritet që miran më katë. Prandaj thë që thot i madhi Allah, i qofshin falë, Allahut. Ola të kërëbu zina, mos ju afroni zinas. Nuk thot mos boni zina, mos ju afroni zinas se bini pre. Ola të te biu khutuati shejtan, mos i ndiq një hapat e shejtanit. Nëse ti gradualisht ja kryo kushtet keqes, ore, nuk është vetëm ke zinaja, ajo është një, ke imoraliteti, ajo është ke gjitha. Nëse ti e bo skemen me bo pislik, pastaj prit deri në fund, jo s'kam për ta bo. O, ke për të ramrena. Nëse ti i bo gjitha se bepet me bo imoralitetin, në fund fare thë jo, do provoj se nuk ka problem inshallah se unë dëruem. O, ke për të ramrena. E njeriu mundohet që qëm fillim mos t'i afrohet keqes, t'ja prej rrugën të keqes e ka edhe më kollaj, e shpërblej Allahu Gjeleshanu e ruaj Zotin. Ndërsa po ja bën izmetin, po i krijove kushtet keqes, në fund fare ka shumë mundësi që do bish edhe do bësh edhe vetë, do përlyesh edhe vetë. Në momentin që u krijuan kushtet jo me dëshirën e Jusufit alayhiselam, po kshu i erdhi rrethana dhe ishte sprovë madhe dhe e fortë. Imagjino gjithë të sprova, ky profeti Allahut në fund fare Zoti i dha profecinë, Allahu e ngriti edhe në dynjë dhe në ahiret. E bëri atë që ishte, se njeriu sprovat e skalisin besimtarin, sprovat e nxjerrin faqebarë, nxjerrin edhe më të fortë. Madje, jo vetëm kaq, po edhe më dashur me Allahun Xheleshanu, që është më e rëndësishmja. Edhe më afër me Allahun Xheleshanu nëse del faqebar nga sprova. Këtë mos e harro kur. Thonë, çfarë ishte shenja që i tregoi Zotit? Një nga tefsiret që më ka pëlqyer nga shpjegimet e Kuranit ishte se i tregoi, domethënë i shfaqi fytyrën e babait të tij duke e qortu, duke i dhënë një shenjë, domethënë një mimik fytyre që çaje duke bëu kështu, nuk e ke frikë Allahun subhanallahu. Imajon si që ishte, me të shfaq baba, pamja babës tatë, që a i kishte vite që se shifte babën kështë i, baba vetë ishte profeti Allah, duke e qërtu që a i duke bo kifrik Allah, subhanallah. E Allah uja përmblodhi zemrën dhe shpirtin, e i dha stabilitet në zprovë, këdhali keli në sërife anë husu e u alfahsha, kështu veprum neve dhe Allah u Gjeleshanu që ti largojmë të keqen edhe pislikun Jusufit a.s. Pra në momentin që u mështetë Allah, u të bërja i sa kishtë mundësit njërzore. Pastaj ndërhyjën fuqia hynore Allah u Gjeleshanu për të arrujtë robin e vetë nga e keqa dhe nga pisliku. Pse? Inë humin a i badin e lmuhlesin, sepsa ishte nga njërzit tanë të sinqertë. Pra edhe të sinqertë të sprovohen, mëse qovet e në tata mu sprovu. Ama nëse i sinqertë, edhe nëse i drejtë, edhe nëse i mështetës Allah u Gjeleshanu, vallaj do kesh për kujdesjen hynore me vete. Nëse njeriu bën atë që i ka obligu Allahu Xheleshanu, bëhet i dashur i Zotit. E do të vazhdoj njeriu, thot profeti alayhi salatu wassalam në hadithin kutsi, që të bëj akoma edhe vepra suplementare, vullnetare, sunete, nafile që i themi neve, derisa Allahu Xheleshanu ta dojë edhe më fort, edhe më shumë akoma. E nëse fiton dashurinë e Allahut, atëherë thot i madhi Zotun, bëhem syri me cilin robim shikon, veshi me cilin robim dëgjon, dora me cilën prek, këmba me cilën hecën. Qa kuptimi ka hadithi, bëhet Zoti syu edhe veshi? Jo, nuk është ky kuptimi. Kuptimi është që Allahu taru shikimin ty që të punoj vetëm në halal, e taru dëgjimin që të punoj vetëm në halal, e taru dorën që të preki vetëm halal, edhe këmbën që të shkoj vetëm ke rëgjonat e hajrit edhe të halalit. Të orientoj Allahu Xheleshanu. Kjo është përkujdesja hynore që themin e qofshënën përkujdesjen e Allahu Xheleshanu. E lusë të madhin Zot,
që çdo kujt prej nesh t'i japi besim të sigurt edhe besim të pastër dhe të sinqert. E lut Zotin xhelleshanuhu të na falë, të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. O Zot, na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Allah, ty të lutem, ja Allah, ata cilët janë smurë shëroje, jepi shërim për teje, ja shafi, ti e shëruesi. O Zot, ata cilët kanë hallë, ciklete dhe brenga, ti, o Zot, je i plot fuqishmi, jepi zgjidhje nga hallët, ciklete dhe brengat që kanë dhe çliroje, ja Allah. Leco janë këtë jetë, edhe na leco edhe brengat edhe sikletet, e ditës që do dalin për para tere, ja Allah, o Zot, ditën që do dalin për para tere, na bëj për atyre cilët do t'i shkëlqejmë fytyrat edhe gjymtyrët avdesit. O Zot, ty t'lutem, ja Allah, na bëj për atyre cilët do t'hyn edhe do t'përfshien faljen edhe mshirën tënë dhe hynore, ja Allah, ditën që do t'qëndrejmë për para tere. O Zot, ty t'lutemi, na bëj për atyre cilët e duan me shpirt Kur'anin, e duan me shpirt Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, i duan me shpirt besimtarët edhe veprat e mira, ja Allah. O Zot, ty të lutemi na shto dashurin për ty dhe për ata cilët i don, ja Allah. O Zot, na bëj të urrejtur të keqen zemrat tona, ja Allah. O Zot, na largon nga çdo gjë që dëmton dynjan edhe ahiretin ton, ja Allah. O Zot, ty të lutemi, ja Allah. Na falën e fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët, amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah.